Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Koalicioni i Vlen është deklaruar pas seancës së qeverisë së Maqedonisë së Veriut në kuadër të së cilës u miratua ribalansi i buxhetit. Nga Koalicioni i Vlen thonë se dëshmojnë përkushtimin për qytetarët, ndërkohë që kanë dërguar kritika ndaj ish-ministrit të financave Fatmir Besimi, për të cilin thonë se e kalon buxheti në gjendje katastrofë. BDI e ka vjedhur buxhetin e shtetit pamëshirshëm. Qeverisja e tyre mbi 20 vjeçare i kalon qytetarët, veçanërisht vendbanimet shqiptare, pa një shpresë. Ku kemi eksotë të rinjve shqiptar. Kjo parti, përveç se ka qenë e njohur për hajdutëri, ka dëshmuar mungesë të plot transparencë përgjegjësie, duke shkatruar besimin e qytetarëve në institucionet publike, thuhet më tej në komunikat. LSDM-ja përmes një komunikate për mediat thot se kaos total po ndodh me transportin publik në Shkup. Nga LSDM thon se ka vite që VMRO DPMNE nuk ka bler autobus të rinj, vetëm për hir të interesave të ngushta partijake. Pasi të shtuan marrëveshjet e tyre me Arsovskën, VMRO DPMNE po i keq trajton shkupianët. Në këshillin e qytetit të Shkupit janë këshilltarët e VMRO DPMNE-s që po e bllokojnë punën e qytetit, po i bllokojnë projekte që i kanë premtuar së bashku me Arsovskën, siç është blerja autobusëve të rinj, thuhet në komunikatën e LSDM-s. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Në mbledhjen e Komisionit për Ekonominë dhe Financat, kryetari Eduard Shalsi ka pyetur kreun e KLSH-s Arben Shehu për çështjen e akulloreve të kontaminuara në vitin 2021, të cilën ai e përmendi në raportimin e një ditë më parë. Nëse është e vërtet konkluzioni që autoriteti shqiptar nuk ka reaguar dhe ka prodhuar pasoja, nëse është e vërtet, sepse ballavëqimi që ne na lind nga ky moment të tutje, është çfarë kanë bërë vendet e tjera? Kur kanë marrë këtë njoftim? Si kanë operuar? Kur janë bërë njoftimet? Çka ka çaluar në Shqipëri? Dhe ne do na duhet ta ballafaqojmë këtë gjë. Kreu i KLSH-s Arben Shehu një ditë më parë ngriti alarmin në Komisionin Ekonomisë e Financave, ndërsa zbuloi se në Shqipëri në vitin 2021 janë tregtuar akullore të kontaminuara me oksid etileni, që shkaktojnë kancer, leucemi dhe ndikojnë në aftësinë riprodhuese tek meshkujt. Shehu tha se auditimi i vitit 2021 konstatoi se autoriteti kombëtar i ushqimit nuk ishte marrë masa për të bllokuar produktin që ishte i kontaminuar. Janë konsumuar 13.2 tona akullore me lëndë të rrezikshme, dhe që u tërhoqën nga tregu, vetëm 4.3 tonë. Gjukata e lartë ka rrëzuar kërkesën e dy shtetaseve, Edlira Mara dhe Alba Ametaj, të cilat kërkuan që t'i regjistronin dy fëmijët me të drejta mëmësie të barabarta. Kërkesa e dy grave në gjukatë erdhi pas martesës së tyre të bujshme në ambientet e bashkisë së kryeqytetit, e cila shkaktoi reagime të forta në publik. Gjukata e lartë në argumentimin e rrëzimit të kërkesës tha se ajo nuk ishte e bazuar në kodin e familjes të Republikës së Shqipërisë. Gjukata nënvizon gjithashtu se njësia administrative nuk mund të marrë një vendim që nuk bazohet në kodin e familjes. Pra gjukata e lartë ka lënë në fuqi vendimin e apelit të administrativës, ku nuk pranohet nocioni prindi 1 dhe prindi 2 për fëmijët në vend të mami dhe babi. Ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla ka folur për deklaratën e tij se nëse Vučić tenton të futet pa leje në Kosovë, do të arrestohet. Zveçla tha se kjo është deklaratë mos e normale e një shteti sovran. Nëse Vučić pretendon të futet në Kosovë me ushtri, ne do të përgjigjemi, tha Zveçla për Euronews Albania. Ai po ashtu u shpreh se autoritetet kosovare kanë prova se presidenti serb Vučić ka qenë drejt për drejt i përfshirë në trajnimin e grupit terrorist që kreu sulmin në Banjsk të Zveçanit. Zveçla tha se Kosova i ka të gjithë skenarët dhe përgatitjet e duhura për t'u përgjigjur agresionit të mundshëm serb. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.